ndodhen në bazën e dhënave në serverin e sigurt që shërbeu për heqjen e vizave për shqiptarët dhe votojnë në një sistem që quhet në Europë sistemi i biletës trenit, pra duke shtypur 1, 2 apo 3 herë, një herë koalicionin, herën e dytë partinë brenda koalicionit dhe nëse do biesh dakord deputetin e përzgjedhur. Kjo do të ishte pastaj një varietet i listave të hapura apo i zgjedhjeve majoritare me korrektim proporcional etj etj. Pra plotësisht e mundur. Argumenti tjetër ishte se kjo kushton para. I tham se e dim që kushton para, madje kësaj radhe do të kushtoj më shumë, në qoftë se kjo do të ishte bërë në maj vitit kaluar, do kushtonte më pak. Por sa do para të kushtoj, do kushtoj më pak. Se 2.8 miliard që oligarkia lidhur me krimin e kryesuar nga Edi Rama ka shpërdoruar dhe vjedhur në 3 vite gjysmë të një qeverisje arrogante, të papërgjeshme dhe jo llogaridhënëse para shqiptarëve. Kompromisi i ofruar ishte që në qoftë se kjo nuk mundsohet në periudhën 4 deri në 6 muaj, siç garantojnë kompanitë që i prodhojnë këto sisteme për vendet e Bashkimit Evropian dhe vendet tjera të botës, të shikonin mundësinë e identifikimit biometrik dhe numërimit elektronik të votës. Sa për pikën e tretë, ne ju tham se gjem veten tonë në shumë prej atyre pikave, nuk kemi absolutisht asnjë ambicie të përfshijmë çështjen e Presidentit të Republikës në këtë ekuacion, se çështja e kryetarit KQZ-s është tërësisht e parëndësishme dhe në fakt i takon mazhorancës të mbajë përgjegjësitë përmes kryetarit KQZ-s. Dhe me këtë kundër propozim, unë ndam me ndërmjetësuesin McAllister, me shpresën se do të ishte një hap më tej për të afruar palët, për të ngushtuar hendekun deri në mundësinë e ndërtimit të një ure që do të funksiononte si marrëveshje politike. Pas kësaj, nuk patëm asnjë informim tjetër, me sa duket pala tjetër refuzoi. Qartësisht refuzoi, jo me sa duket, të jemi drejt për drejt me qytetarët. Patëm një komunikim nga zyrat e Bashkimit Evropian dhe të nesërme një komunikim nga McAllister në Facebook ku konstatohet kriza e rëndë politike dhe zgjedhore në vend. Po kështu ndava me presidentin Dol dhe zotin Han, komisionerin Han, një fakt që në fakt duhet ta kisha ndarë dhe me McAllister, faktin që pika kryesore të këtij propozimi më ishin komunikuar ditë para mbritjes McAllister, në fakt ditë para mbritjes edhe të Sigmar Gabriel, ministri i jashtëm gjerman, nga njerëz të afërt të kryeministit Rama. Pra që ajo që u paraqit si një platformë e mundshme zgjidhje ishte diçka për cilën Rama ishte në dieni për një kohë shumë më gjatë se sa që ishte në dieni opozita. E ndava këtë sot me bashkëbiseduesit tanë. Qartësova dhe qartësuam qëndrimin ton se për ne kjo është një betejë për qytetarët shqiptar. Për të drejtën e tyre për të zgjedhur të lirë nga krimi, nga droga, nga parat e korrupsionit, të lirë nga trysnia që ushtrohet në punësve publik, punojësve publik të shtetit, të çdo rangu dhe kategorie dhe familjarëve të tyre deri në kushëritë e largët. Dhe nuk ishte dhe nuk është kurrë një betejë apo një kaos për përfitime pushteti politike apo personale të Partisë Demokratike apo të opozitës. Thënë kjo dhe nënvizuar kjo disa herë gjatë videokonferencës, ofrova gjithçka në pushtetin dhe mundësitë e mia personale dhe si kryetari i Partisë Demokratike dhe si kryetar i opozitës, si dhe gjithçka që Partia Demokratike mund të ofrojë nga interesat e veta politike, me qëllim arritjen e një marrëveshje politike që do të mundsoj votën e lirë të shqiptarëve. Ta mbaroj dhe pastaj bëj gjithë pyetjet. M'fal. Do qartësosh ti dhe gjithë tjerët. Ti e qartë ke qenë, po Top Channel s'ka qenë i qartë. Pra, mos të heqim vëmendjen nga çështjet. Ky është qëndrimi ynë pa ekuivok. Gjithçka për votën e lirë shqiptarëve jemi gati të ofrojmë gjithçka që mundemi të ofrojmë ne. Nga privilegjet, pushteti, gjithçka që kemi ne në dorë për të ofruar dhe unë vetë edhe personalisht, me qëllim arritjen e kësaj marrëveshje që do të mundsoj votën e lirë shqiptarëve. U hoqëm paralele me Maqedoninë, ku theksova qartësisht se kjo do të shërbej për të mos pasur dy standarde. Në një vend ku prodhohen përgjime, audiokaseta, veprohet me qeveri teknike apo dhe malizi në këtë rast, dhe në një vend ku në vend gjurmëve ne tregojmë ujkun, pra kriminalët me funksione shtetërore, drogën sheshit,
Dhe ku atë që kemi treguar tash 3 vite është e konfirmuar nga raportet ndërkombëtare dhe raportet europiane, siç është raporti i Europolit. Në rastin e parë shkohet qeverisë teknike, në rastin e dytë ngurrohet për të shkuar drejt kësaj zgjidhje që ne propozojmë. Si një zgjidhje e ndershme që jep garanci. Këto janë 2 standarde, janë papranueshme. E papranueshme është po kështu të identifikohet opozita si problem. Për të shkuar drejt kësaj zgjidhje që ne propozojmë, siç ishte deklarata Zigmar Gabrielit, në asnjë rresht të cilit para takimit me mua, sigurisht, nuk u përmend droga, krimi dhe as dialogu. Se kjo për ne ishte e papranueshme dhe e papërgjegjshme. Dhe nuk i kontribon zgjidhjes. Ne nuk kemi problemi. Ne kemi treguar, denoncuar dhe luftuar problemin. Dhe sa i përket problemit drogës, ku na kërkuat të vazhdojmë të jemi aleatë e Europës, jo vetëm garantova që do të jemi aleatë e Europës, por mirëprita institucionalisht këtë hap gjigant që Bashkimi Evropian hedh si një aleate të Partisë Demokratike, të opozitës dhe të frontit kombëtar kundër drogës që është aktiv prej 3 vitesh në një betejë jo elektorale, madje mund thoja anti-elektorale, në kushtet ku e ka sjellë Edi Rama Shqipërinë, por një betejë parimore, edhe për Europën sigurisht, por në radh parë për Shqipërinë dhe shqiptarët. Ndërkohë, që qëndrimet tona kanë qenë këto, nuk kemi patur deri më sot asnjë propozim të vetëm nga ajo dhe nga ai që janë përgjegjës për zgjedhjet e tjera të ndershme, qeveria dhe kryeministri.